Bashkimi Europian vendos të zjeroj funksionet dhe t'jap më shumë përgjejsi agjensis e Europiane për mbrojtjen e kufive Frontex në përbalimin e fluksit e emigrantve, i përfshirë së fundmi nga debati për ndryshimin e regulave të Schengenit dhe nga vendimi kontestuar i Danimarkës për t'i rikëthyër kontrolet në kufi, Unioni synon të modernizoi dhe të bëjmë efikas agjensin e ti të kufirit. Si pas planeve, Frontexi do tjetë në të ardhme në gjëndje të blej ose të marrë me leasing, aparate dhe pajisje si helikoptera po anje. Projekti duhet të miratohet edhe nga parlamenti dhe nga këshilli i ministrave, por problemi më i madh në këtë mes mbetet financimi, sepse një rritje e nuk është parashikuar për Frontexin. Aktualisht buxheti vjetor i Agjencisë së Mbrojtjes së Kufirit arrin në 86 milion euro. Shumica e shteteve anëtare janë plotësisht të bindura se migracioni i paligjshëm nuk mund të shmanget me anë të kontrolleve kufitare brenda për brenda, si në rastin e Danimarkës, por vetëm duke e parandaluar atë që në lindje.